rrugë të komunës Rashbullit. Është nga komunat më të pasurat vëndit. Mundësi fantastike për të zhvilluar edhe në bujqësi, edhe në agropërpunim, edhe në turizm, edhe në manifaktur, edhe me industrinë e detit. Është 2-3 km nga porti Durrësit dhe jo më shumë se 20 km nga aeroporti. Ka banor autokton, të ardhur para 60-70 vjetësh dhe sigurisht shumë të ardhur 20 vjetët e fundit. Këtu jemi në kodën e Arapajt. Asnjë pëllëmb rrugë nuk është e shtruar. Ndërkohë që rezulton që në komunë të shpenzohen çdo vit lek për mirëmbajtjen e rrugëve. Ne jemi ndryshimi, thot posteri PD-s. Të paktën këtu në rrugë, në ujë të pishëm, në kanalizime, në legalizim, ende nuk arrin ndryshimi. Edhe pse po e përsërisim, është afër detit, aeroportit dhe kryeqytetit.